Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re të Andi, po mirë se erdhët, njerëz, te një video e re me gaming. Jena rikthy Andi me gaming, që disa video që i kom bo, edhe pse s'm këni knaq me lojka që mi këni bo shumë, apo pak, po s'm këni bo heq, kështu që jena rikthyer me lojën Steal a Brainrot, me një lojë që ma këni pëlqy gjithmonë në kanalin tem. Përshin se çfarë Brainrot depti kam, e kam vesh një të furt, Tang Tang Keletang, 201 milion, kur dënë me bo trade me to let von, kur s'dën ta këshyrëm që tash, du m'ja kallzu pro këtë loj, se çfarë kam bo update sene të reja, nuk mos shkruaj pak, më fani. Më fani, jam vëshë lash do në disturb, se pas në arru me la. Spam, sen, sillen, edhe, përshin e këto, se s'u bo video, ka dol Divine, kështu Divine Fuse, edhe Divine Spin, Divine Event, plus ka dol Trade Machine. Now I'm going me bo më pra që trade po du. Që këti e rënit 4000 për Tang Tang Tang. This is Tang Tang Tang, bro. This is not the joke. Attention Gaming. Trisha Gaming. Pra no. Bro. Pra no, bro. Nesër po kemi edhe admin abuse, është ditë e shtuna. Edhe jo për muj për fuse. Besoj se do bëj një video Steal a Brainrot, veç ju më lutem më mbo subscribe edhe mos më hajt një subin, edhe me myt me like videot e tjera. Nështë që kjo video s'ka me konë fort e gotë, edhe ta këshyrim këtë një index. Rainbow. Për i më marrë furtit të Rainbow. Nejse Rainbow, henda sa shman s'kum po kurr. E që kë sekreteri Grifjet, që kështë emrin. Celestas Pegasus ka doli ri. Qa kom post të Rainbow është vetë që pak, pak qeshte. Garama and Madundang. Jolly Jolly Sahur is rare, bro. And këtë kom pos ma të furtin latak kombinacion. Kështu. Te goldi, La Secret Gold. Divine. Jo, po të të. Jo, sa flut atë heq kërkon. Nuk e di sa po më një mirë, fani se kom gjithë mikrofona, po i pota, po bateri pota. Faleminderit shumë që keni këshyrë këtë video të në fund. Edhe mos harroni me lënë like, subscribe. Ciao, ciao. Tschüss.